Gjykata kushtetuese ka rrëzuar një kërkesë që kundërshtonte unifikimin e akcizës për prodhimin e birrës në Shqipëri dhe asaj që importohet nga jashtë. Kushtetuesi argumenton se ndryshimi kësaj takse nuk prek veprimtarinë ekonomike të kompanive prodhuese të birrës në vend. Gjykata çmoi se gjatë gjykimit nuk u provua se ndryshimet ligjore kanë cënuar thelbin e lirisë së veprimtarisë ekonomike apo e kanë vënë në rrezik atë deri në atë mas që të vihet në dyshim ekzistenca e saj. Në këtë këndvështrim, unifikimi aksizës nuk përbën një mjet jo proporcional. Ankimimi është bërë nga shoqata e prodhuesve dhe tregtuesve të pijeve alkolike vendase. Unifikimi aksizës që ka hyrë në fuqi më 1 janar të 2023-shit u bë për të shmangur evazionin që krijohej nga prodhuesit e birrës në vend deri në 200.000 hektolitër. Kjo sipas shoqatës rëndoi prodhuesit shqiptar pasi u rrit barën fiskale nga 360 lek për hektolitër në 710 lek për hektolitër.